Nuk është ky vendi më i mirë për të ruajtur kursimet tuaja. Zgjedhja me zgjuar është NBG Bank. Kooperat tuaja, përveç sigurisë, përfitojnë edhe interesat e larta. Deri në 8.4% lek dhe 5.4% euro për depozitat një vjeçare. Interesat tona janë reale dhe të fleshme për të gjithë periudhën. NBG Bank, tradicionalisht e besueshme. LeoMax nga Samsung, si e llampat ekonomike më të mira në treg. 8.000 orë dritë duke kursyer 80% e energjisë. Ofertë promocionale, 3 llampa vetëm 1.000 lek. Nëse llampa ju digjet, ne u zvendçojmë atë me një të re. Cilësi e garantuar nga Samsung. Distributor zyrtar Arpiko Trade SHPK. Tani nga çdo shtëpi dëgjohen thirrje e gëzimi. Nëse dëshironi internet në shtëpinë tuaj, nuk mund ta humbisni këtë mundësi. Abononi në shërbimin ADSL dhe përfitoni tarifën e instalimit dhe 2 muaj internet falas. Tani po dëgjohen thirrje e gëzimi edhe nga ju. Alt Telecom, lidha më e fortë mes nesh. Të habiteni se sa shumë mund të blini vendimin e kësteve më të përballueshme nga Raiffeisen Bank. Përfitoni nga oferta jonë speciale e kredisë personale me interes vetëm 5% plus tribor në vitin e parë, sepse Raiffeisen Bank feston 5 vjetorin e saj në Shqipëri. Shijojini të gjitha me kredin tuaj personale. Raiffeisen Bank, fitoni çdo sfidë. Njerëz të humbur mundësohet nga AMC, sponsor general.